We had a very good and substantive discussion. The two most important things were we talked about having a smooth an orderly transition at a time. Gjërat më të rëndësishme për cilat diskutuam, e para ishte që të kemi një tranzicion të butë dhe të rregullt. And the second thing is, and that's the reason why we're here, frankly, is to reaffirm the strong United States commitment. Dhe arsyeja e dytë, në fakt kjo është arsyeja se pse ndodhemi këtu, është që të ripohojmë edhe një herë angazhimin e shtetit e fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. The United States wants to be a partner with the entire country of Albania. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan të jenë partnere me të gjithë vendin e Shqipërisë. And that's the very simple bottom line message, that the United States is a partner of Albania. Dhe ky është mesazhi i kryet. Shtetet e Bashkuara janë partner i Shqipërisë. Thank you. Faleminderit.